Kënga quhet Panama. Ç'është Panama? Shumë e kam vënë këngë titullin e këngës. Panama? Panama. Sti Panama. Ç'është Panama? Ti mos shko këtu. Ore, po ka një titull që Panamaja? Panama, kështu kanë vënë. Panama Panama është është një shtet, shtet. është vend. Edhe atje bën shumë gjëra. Ha. Po zgjidh TikTok jo. E, më gjithë Jo, jo, nuk është TikTok. nuk do Je të shumë e ti. bukur mos të vrit mendje. Panamaja është një një qytet, Është atje shtet, bën e. shumë gjëra ekstravagante. Ha. Është fundjavë sot. Do dalim, do dalim, po. Sa takova një shoqe, i kam thënë për ty. thot Kënga. Po se s'kam si me rejt, s'kam si me thonë se. Po mbrim mendja veç te ti, veç te ti, veç te ti. Herën e fundit bom dashni, bom dashni, shpirt e di. Po me ke vetë është? Me gruan, me ke vetë. A, thot ai. Them unë moj, unë kam shoj. Jam mërzit, nuk jam e lumtur. Më ndro mendje duke më puth, my baby. Lem të gaboj tani një flutur. Folëm pis se jam e bukur, baby. Ç'është baby? Baby i thonë zemër kështu. E di. Unë të lajnë lek, thirëm Panama. Dhipi shumë i fort, zemra ma ha. Mutesh nuk është fare. E, më Po mos bën, ha. Gjo mua, më gjo. Shake my ass for your banana. Shake my ass ç'është? Tunde bythën për bananën tënde, them po e them anglisht. A, po po ta ai e tjetri sa shqip të Toxic gal jetën hallakam. Halla kam ç'është? Shu këtu se kam me. Po qa muti Sa zuni lali, lali lek, po kur e drith e boj tërmet, baby. Baby.